E rënd, u gjetë vdekur në bregdetin e Barit, identifikohet gruaja shqiptare që trupi saj u pa mbi ujë nga kalimtarët. Rukje që la është gruaja shqiptare që është gjetur e vdekur në bregdetin e Barit në Itali. Trupi saj u pa nga kalimtarët duke që ndruar mbi ujë dhe me njëherë u njoftuan autoritetet. Trupi gruas u nxor nga ujë dhe me njëherë nisi puna për identifikimin. Si pas medjave në vendin fqinj, viktima është tetasja shqiptare Rukje që la e lindur në vitin 1946 në Shqipëri dhe banuese në Cassano della Murge. Mëngjesin e 12 janarit, një nga mbesat e gruas kishte bërë denoncimin në polici për zhdukjen e disa orë më vonë karabinierët bën të mundur gjetjen e trupit. Vdekja ka ardhur si pasojë mbytjes në ujë, por shkaqet që e kanë çuar gruan shqiptare drejt vet flijimit ende nuk dihen. Një ndër pistat kryesore ku është fokusuar puna e hetuesve është pikërisht ajo e vetvrasjes.